Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin. Këtë botë mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbika farghab dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhurim Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak, e cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak, ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra, pa dyshim se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Inna ma'al usri yusra, vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fe idha feraghte fansab. E kur ta krysh obligimin në këtë botë, mundohu me adhërim Allahut. Wa ila rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin.